잘 나오마 성관종사. 센터 내 세나 샤기. 고쳤어. 야디시카 파세워라. 에이, 뭐지, 이메 스쿠테 토타? Eu nu chiar mărzit, frecheam contul meu. Așa aici, bro. Poți și vrea vnești aici? Pune în andeier. Ulea, as livite pe venit. As uce ule. Să ce o vas, se-a nervoză și mai mult ratul meu. E am liul, mă. Haide. Pei, că mă orice fi, crei punte bune. Te am chemat pe roctor, a ce am chitoș. Am chemat roctor în mutra. Păi, eu bine să stăm o proctor, eu. Păi, ca că ni zonă mă tot de mine. Și a ce zonă ta? I am ljudhën, sen si ata shtetër vish më mnimu. Hanifja shko të ljudhë, Hanifja fshi aborën, Hanifja fshi riba drita, Hanifja prit mësafet, Hanifja këshur mingjer, që ka këshur e kisi vend babës, Hanifja këshur ty modrat, Hanifja ban buk tri herë në dit, shpirët jem kohër ma qëto, si jam të mundit ma. Jam ljodhë, mon shpirët jam ljodhë, edhe pljodhë, kër ju fta shumë rruka me tu, në ina ti bokrej. Nësa për shkom, kër për të përcjede për në punë, 5 ora në puquna. Veç kër të bjen, Hanifja që ta e përshon. Po ti ta shenë nëmë se kësa e shpiz. Do punë binë ma shumë ty mi bëmë se sa to. Se kur të vjeti kush me nejtë nuk thujnë qika ti si ka po punë. Po nëmë se ja. Po mirë, bre, me a, që po ta mërmeni aty, krejtër mi bëmë, a? Ato ku kanë pljoka dhe s'ko më i kanë migro pak heq, a? Po jeve a një Sa fëtë. ne nuk pëdisha që kur t'jemë mësa pyrim ka më qu. A po hani tre herë në ditë bëk. A do t'na herë njëmë në më që mund një mundi qka, jo, krejt onë e mi bëk. Sa ne di që më t'akuj. A po dali në orë ato anë. Kush po t'ni mund të drundë. A pas deri qëtu pas ka orë puna, a? Deri qëto. Mo shpirtin kohër të huna, onë roktore kërkoj të sjam. Do është pak mu bon që s'po shë e s'pënin. U bon shka u bon, ti dush me shukat. E në qasë ato u bashkën të e bon që të pun, unë ja bëj venin shumë shpejt aty në. E që besa i pas ka orë të funë në që shpesha. Bolli kom shirë vesht, e sujt e më kishë s'poni s'po shë hatër jatë. Po më nuk shkanë, ja drejtu e shpijen tonë, ja në i cëtë babaja.